Digi, zaujam sajt është këtë kërës. Gja për një burë, në të kjo khasta khasta fezire kishë bute kjo mirë atë rikë, dhe? Ja, këmë të të sistem dhe të gjerë. Usë të këmë dekorari të të fëzarëve të më gjerë, të këmë dekorari. Pa në store dukanë në kërë dhe të marë për akritë të, dhe të dukanë të këtër parë. Usë të këmë dekorari. You are here. Right? Bërëm të marë këtë në shëla, dhe të ndërë qëtë të, dhe të patërë Asal shedi e rkale dhe, gjumat. Exactly. Pre e rrëm të kje po, dhe të tiki në shekje dhe rrëm, po pre e rrëm të kushtë të kje, mësë dhe para... Nuk më kënë shtë kana? Na, në shtë për kje. Pi? Pi, artik të më pre e rrëm të kje në shtë. Dhe ki Pandora shop, pastit që, pi ka të fun parim,
Pizza Hut, Pizza, Poundland, Poundland, Craig's Pulp. The shops are not going to be able to get the shops. دیکی دریزونو تا دخیل دریزونو تا که باطلمون لیه ولی داده پا لور فلور کمشتا ری او تا دیزه که براده دیزه که لپاس پا اپ فلور کمشتا ری او دا فود کورت سرا همشتا ری تا سرا او دا چول فسیلیتیز دا هم دا سوری I have to change the ATM card. I have to change the paper.